Në Kosovë përfaqësues të 5 partive politike nga komunitetet pakici jo serbe dorëzuan ankesë të premte në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, duke kërkuar anulimin e votave të hedhura nga votuesit serb për kandidatet e dy partive nga komuniteti Boshnjak dhe Rom në zgjedhjet parlamentare të 14 shkurtit. Ata pretendojnë se partia Boshnjake, Komuniteti i Bashkuar Adriana Hoxhiq dhe partia Iniciativa Rome kanë siguruar ulse në parlamentin 120 vendësh me ndihmën e listës serbe në përmjet votave të mbledhura në komunat e banuara me shumicë serbe në Kosovë. Na tash kemi dorëzuar ankesa në PZAP për gjëra që na mendojmë se kemi drejt, edhe që mendojmë se është kelje e kushtetutës. Tash kemi dorëzuar në emër e komuniteti Boshnjak, në emër e komuniteti Roma Shkelia dhe Egjiptian. Edhe pretendimi jonë është sepse dy të zgjedhurit, siç e keni pa nga Iniciativa Rome, janë dy të zgjedhur përfaqësues të komunitetit Rom, por që janë në 95.5% të zgjedhur nga komuniteti serb. Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi i tha zërit të Amerikës se bëhet fjalë për shkelje të kushtetutës, me që votat e serbëve kanë qenë përcaktuese të zgjedhjes së deputetëve Boshnjak e Rom në parlamentin e Kosovës. E para, në bazë kushtetutës, të gjitha komunitetet jo shumicë në Kosovë duhet të përfaqësohen nga përfaqësuesit e tyre legjitim, që nënkupton që duhet të jetë lidhja mes votuesit dhe përfaqësuesit që do ta marrë nesër mandatin në kuvendin e Kosovës. Çka ka ndodhur në praktik është që lista serbe kryesisht i ka rezervuar prafërsisht 10.000 vota për komunitetin Boshnjak dhe për Rom, respektivisht për dy parti politike Boshnjake dhe një Rome. Qysh ndodh shkelja në këtë rast? A është e drejtë secilit që ta votoj këndor? Është e vërtetë që e drejta për të votuar në mënyrë të lirë, të pavarur dhe për deputetin, për kandidatin apo për partinë politike është e drejtë individuale. Sikur sidoqoftë, në rastin konkret, ne kemi dëshmuar se kemi pasur një orkestrim mes listës serbe me kandidat me parti politike të caktuara. Sipas zotit Miftaraj, anulimi i këtyre votave nuk e dëmton asnjë komunitet. Në bazë kushtetutës së Kosovës, 100 vendet janë të rezervuara për shqiptar dhe këtu nuk preket pothuajse asnjë deputet apo asnjë parti politike në Kosovë shqiptare. Në anën tjetër, 10 vendet e rezervuara për komunitetin serb prapë janë të rezervuara dhe tani më në bazë të rezultateve të shpallura veç dijen se kush do të jenë. Kështu që anulimi i votave të komunitetit serb që kanë shkuar për komunitetin Boshnjak në mënyrë të orkestruar dhe të manipuluar nuk është se e cenan vullnetin e të më thonë këtyre dy komuniteteve tjera, por vetëm që e vën drejtësin dhe e vën barazin. Zyrtar të listës serbe nuk u përgjigjën në interesimin e zërit të Amerikës për të komentuar pohimet e partive të pakicave tjera. Si pas ligjit, paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka 72 orë kohë për të shqyrtuar dhe vendosur mbi këto pretendime që hyjnë në mesin e gjithsej 208 ankesave ndaj rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve të 14 shkurtit. Nëse palët që janë ankuar nuk pajtohen me vendimet e këtij paneli, mund të ankohen edhe në gjykatën supreme pas vendimeve përfundimtare të së cilës Komisioni Qendror i Zgjedhjeve certifikon rezultatin duke i hapur rrugë formimit të institucioneve të reja. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.